Përshëndetje kryetar dhe mirë se erdhe në emisionin në pytje. Mirë se gjeta, falinderit shumë. A je i gatshëm më përgjigjë në pytje tona? Natyrisht që po. Vendi yt i lindjes? Lovca. Katonaria? Pe Karadakut. Mosha juaj? 51 vjeç. Profesioni përveç se politikan? Biolog. A je politikan kryetar? Ton jetën. Çka është politika? Shërbim për zhvillu, për ndërtu, për të bëjë jetë më të mirë për njerin, familjen, adhëdhën dhe vendin tonë. Kur jekon në zonës, a ke ikë në herë për orës? Natyrisht po. Cili ka qenë mësuesja apo mësuesja jote që e ke dashur sa jekon në zonës? Gjithmonë mësuesja e parë. Sadie Berisha, mbetet mësuesja e parë. E më ndaj Bajam Gjerimi, Arsindar i Dashën, Rajma Zemi, kujdestari ma i fuqishëm edhe ma organizativ, edhe ka mojt disiplimin, në mësim zonën, e ka bo klasën më të minë në Kosovë, edhe shumë emra tjerë të respektum dhe rumë që kanë kalu në shkollën fillore dhe të mesme në gjilemë. Sport i jëtë i preferuar? Futbolë, natyresht, për kundër që nëne si në zanët kam provu me lutë handball dhe kam ushtru të gjuta. Kur ke lutë futbol për herë të fundit? A lu në termine tash? Nuk lutë në termine, ka kohë që s'kam lutë futbol dhe ka kohë që s'kam këthi ushtrimeve të zakonshme. Pas lëndimit kraut, arshje profesor është thyrja kraut majtë edhe më ndaj kom pas të lashën në rikuperem, por ta shumë mirë dhe besoj që mas zgjedhjeve do të kujdesem për orarin sportiv. A keni lujt Gugjas apo Pit Pidak si Ramiz Ladrovci? Ja, si kom taku asë e gjeneratën. A jeni me dritën a me gjilonin? Kam punu dhe kam odhesh dritën i kod gjatë, në dhe të si. Ditë më të shtira të saja, kam qenë i lidhën me dritë dhe si fëmi. Dhe naturisht Gjilani në ka po krenarë dhe ndirë që të mund si klub. Të ne si kryetar komune, unë vazhdoj me majtë neutralitet dhe me dashtë dhe klubet. A ma mirë me posë shoku në qenë, a qenin shok? Gjithë mund qenin shok, ma mirë me posë. Ushqimi jëtë i preferuar? Tradicionalja, ushqimi jonë. Për te kësaj, kuzhina italiana dhe franceze është taj që preferoj ma shumët. Fli a pasull? Pasulli ma i mirë gjithmonë. Apo bleni apo gatuni? Të dyjatë. A donë ma shumë luta gilonin apo giloni lutën? Më me thonë me zemë e plëqë giloni lutën ma shumë. Unë e mundu me dashtë në mjërën të emë. Pse luta e fiton gilonin se herë që garonë? Gjiloni e dënë lutën, kjo është arsije. Edhe lëshmeria e me Gjilanin është organike. A ma mirë kryetari Gjilanit, apo kryetari LDK-s? Definitivisht ma mirë kryetari Gjilanit. Për hirë të dashuris, a do të braktese politiken? Sonde, pas një kusht. Kënë dhe kjetë të lësëm? Mos Mirnjosi, është njeri jo që asë zotin e këtë në lejë mëonë. Kemi ndëgju të përmend ushtrinë e Rugovës. Luta, a është ushtarë në ushtrinë e Rugovës apo komandant? Ushtarë që ka praktisas në betej të rugovizmit në Kosovë. A ma mirë me i dashtë 10 njerët që të urejnë, apo me urejt një njerët që nuk të dënë? Ma mirë me i dashtë 10 njerët që të urejnë gjithë mu. Me balotaj apo pa balotaj? Pa balotaj. Të regom kryetar, a ke pos femra shumë para se më martu me miken? Josh, i martu niste 6 vjetës, dhe që mika është... Jekon të i papan të rjerë, po? Roker, në të tako gjënatës rokerave në Gjilan. Cili është këngëtar ju të i preferuar? Si këngëtar, në në jam roker, naturisht që ka në rok shumë emna që unë i du, e i kam të gjurë shumë, po Mick Jagger se në rrës një jetë. Të dy këngëtare tona shumë të famshme, cilën e zgjedhë? Adelinën apo Leonora Eku?
Për formë edhe për vlera respektoj, por Adelina mbetet e para. Kënga jote e preferuar, cila është? Është një këngë që më ka lidhë mua dhe grunë të eme, Kurtisak, edhe në kove dashëri shumë të bëjë, por lidhshmëria është me atë këngë time. Ëndra jote e pa realizuar? Më bo doktor. A të pengon kryetar kur thojnë Haxhi Luta? Jo, më deran. Kryetar, Lugina e Preshevës apo Veri i Mitrovicës? Lugina e Preshevës, me pjesën më të madhe të Veriut të Mitrovicës. Po të ishte mundur të ringjallej doktor Rugova, çka do t'i thonë të sot? E kështë na prezentu me kryesin e rritle dhe kësë. Kësë gjellë, kryetar, akademik Docin apo akademik Qosin? Docin e kam për zemër, edhe si profesorimi kimis, edhe si shkenstar, edhe si vendas. Qosin e respektoj për libra edhe për konceptin e kombit. Cili president ka ushtru dëtyrën më mirë? Vjosa Osmani apo Hashim Thaçi? Kam punu shumë me zhjellë Vjosa Osmanin presidenta, e është fillem, enda nuk arrit me dëshmu ushtrim dëtyrës presidentit. Vje ketë që ishë presidenti, po balafaqot me drejtësi në gjukatën speciale, deri atëherë duhet me prit me povlerësim. Kësë zhjellë kryetari Lutfi Haziri, Unikatilin apo Dudën? Dudën, gjithmonë. Lokalist? Duda është reper e ditëve të para dhe Duda është bob për ta. A përdor fjallë banale Luta? Jo, në shprejt nervozizmit mund në herë të shetë, por jo. Asë nuk përdori, asë nuk lejoj më përdori në përnejtime. Kryetar, kujt do t'i thonit faliminderit? Nonës. Nonës është gjithmonë aja që cilës e tam faliminderit. Edhe më duhet me faliminderit për që po për kondër që jetën larkë me, është jetën në Zvica. A kishe mujt në prezencë të kamerav me i thonë nonës faliminderit në telefon? Me pru me mërë telefon, nëse me qi. Po. Ok. Atëre kryetarë, pasi që lidhja nuk po funksionon, mërë është edhe me mesajë. Nona jeton lartë, diko? Nona në të reja të nona. Se vërësh në kanë rjetë. Më më e shkru. Atëre? Më më e shkru e se mesin. Ta të regre fotografinë e nona së taja në sfarë. Kryetar, kujt do t'i kërkonit falje sot? Dhe a ka mundësi kërken faljen me bo prezidentës tonën, me t'ilë telefon personë? Natërishë, mikës dhe fëmive të me që ju ka mungu në jetë për shkak të angazhime publike dhe politikës për qësi, në këtë familja ime dhe vlasnit edhe motra jeme dhe agja jeme, fëmije me krejtë familjen, sepse më kam kushturën si të madhe por, familja por, në cilën edhe njerit por është mika. A mund është me thimë telefon? Nësë ne hapë telefonin pra. Okej. Alo? Mika? Urba zemës. Jam në intervjistë dhe përgjigjesh në një pyetje që është kënë e kërkon falje edhe me thirë në telefon. Kërkon falje për munges një jetë publike të ju e vajzave dhe djallit. Po, falem dhe dhe zemër, po gjithë mund ke qenë pra njëve.
Edhe atëherë kur ke mungu, ti je kon me neve bashk. Faleminderit shumë zë. Tonk. Të dua shumë. Ja. Kryetar, faleminderit shumë që ishte pjesë e kësaj interviste. Faleminderit ju. Të urojmë shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit në respektin.